Spitali Amerikan vijon punën pa ndërprerje në të gjitha departamentet me kapacitetet të plota, edhe gjatë periudhës së pandemisë së COVID-19. Kirurgu i përgjithshëm, doktor Bledar Kola, shprehet se ndërhyrjet kirurgjikale apo rastet urgjente marrin shërbim të menjëhershëm në këtë spital. Shërbimi kirurgjisë po vazhdon të funksionojë, le të themi, rregullisht brenda rregullave dhe masave të marra në situatën që është krijuar. Pra ne kemi një urdhër, po jo vetëm urdhër, për të shtyrë operacionet që mund të shtyhen, pra operacionet që presin të shtyhen për një periudhë tjetër kur situata të jetë qetësuar. Por ndërkohë sigurisht ne nuk kemi ndërprerë shërbimin për qytetarët. Çka do të thotë që shërbimet e urgjencës dhe të gjysmë urgjencës, siç mund të jetë në rastet e kancerëve, tumorëve, shërbimet të cilat nuk presin, për cilat qytetarët kanë nevojë, pasi kjo është një gjendje që nuk dihet se sa mund zgjasi, neve vazhdojmë të kryejmë rregullisht. E gjitha kjo vazhdon duke marrë parasysh të gjitha masat sipas urdhit të qeverisë dhe sipas protokolleve që ne kemi si spital. Në këtë situatë që është krijuar, masat që Spitali Amerikan kanë marrë, fillojnë që tek izolimi, disfektimi, pastrimi, steriliteti, i cili është ngritur, kuptohet, në një shkallë më të lartë. Nga ana tjetër, edhe shërbimi i urgjencës në Spitalin Amerikan është në gatishmëri të plotë 24 orë, sipas menaxherit të shërbimit të urgjencës, doktor Florian Vaso. Ne jemi detyruar për të vazhduar punën, duke i qenë të gatshëm për të pritur të gjitha urgjencat. Normalisht në momentet e tanishme i gjithë personelit duhet të jetë i pajisur me të gjitha masat mbrojtëse për të qenë i mbrojtur ndaj mundësisë së infektimit, pavarësisht se ne bëjmë një kontroll të ulësishëm të pacientëve dhe normalisht rastet filtrohen që të jepet shërbim atyre që nuk janë si të prekur, të thuash, nga infeksioni. Dhe në këtë kuadër, shërbimi ka vazhduar i plot për të gjitha urgjencat dhe rastet cilat nuk mund të presin, dhe spitali ka funksionuar 24 orë duke pritur të gjitha rastet të cilat kërkojnë pra një ndërhyrje të shpejtë. Në kuadër të masave, normalisht neve tashmë në spital është një hyrje kufizuar e pacientëve, në postet e hyrjes janë në vendet ku bëhet check-up i fillestar i pacientëve për të pra kontrolluar temperaturën dhe një historik të tyre për të parë pra të gjitha ato të dhëna që mund të kenë bënë me një ekspozim ndaj faktorëve infeksioz. Më pas të gjithë pacientët janë pajisur me maskë ose me masa tjera që janë të nevojshme që të kufizojnë në maksimum kontaktin. Spitali Amerikan u ofron shërbim me standarde bashkohore të gjithë pacientëve të cilët kanë nevojë për trajtim mjekësor gjatë kësaj periudhe të vështirë që po kalon vendi ynë dhe e gjithë bota.